gjithë via bregdetare nga Rana Hedhun deri në Kune është e populluar me pushues, pjesa më e madhe të cilve janë ditorë. Kjo fundjavë fundit e shtatorit me mot me diell dhe temperaturat e larta ka tërhequr vizitor të shumë drejt Shëngjinit. Më së shumti bëhet fjalë për pushues ditorë që kanë zgjedhur ta kalojnë fundjavën në këtë bregdet, ku pjesa dërmuese e tyre janë shqiptarë të Kosovës. Natyra e bukur, moti i ngrohtë me diell bëri që shumë vizitorë kryesisht nga Kosova të zgjedhin edhe këtë fundjavë bregdetin e Shëngjinit. Na pëlqen pastërtia. Tash është më qit, më mirë shumë tash. Plazhi është shumë i bukur. Tash ka më pak e praktikoj marrën këtë kohë se ka më pak pushues. Na erdhëm sot vetëm kështu në weekend se e kena krye plazhin, po erdhë për çem. Po shfrytëzoj vetë pak. Ata e shijojnë maksimalisht këtë zonë bregdetare që i ka përmbushur pritshmëritë e tyre. Plazhet, zonat historike, çmimet konkurruese dhe kulinaria kanë bërë që Lezhë të njohë një bum të madh turistësh përgjatë gjithë vitit.